Sotrin ju përshëndes nga lajmet e orës 15 këtu në Top Channel, kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Moti i keq ka shtuar sot numrin e shkollave të mbyllura dhe rrugëve të bllokuara në Kukës, Dibër, Elbasan, Korçë, Shkodër. Situata në zonat malore është rënduar. Dëbora ka rënë deri në zonat e ulta, ndërsa sinoptikanët thonë se i ftohti do zgjatë edhe 2 ditë. Të premten temperatura do të rriten menjëherë. Çështja e Artur Meçollarit që akuzohet si i papërshtatshëm për të negociuar paktin detar me Greqinë komplikohet papritur. Ish shefi i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura, general Xhemal Gjungshi, thot për Top Channel se informacionet denoncuese i erdhën ushtrisë nga një tjetër ushtarak që sot është edhe ai pjesë e grupit negociator. Për shkak të forcimit të lekut kundrejt euros dhe dollarit dhe rritjes ekonomike, borxhi publik në Shqipëri ka rënë në 69.9% nga 72.3% që ishte në vitin 2016, por sërish institucionet ndërkombëtare e cilësojnë këtë nivel si të rrezikshëm për ekonominë e Shqipërisë. Çështja e Artur Meçollarit, ekspert detar i forcave të armatosura që akuzohet si papërshtatshëm për të negociuar paktin detar me Greqinë, komplikohet papritur. Ish shefi i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura, general Xhemal Gjungshi, thot për Top Channel se informacionet denoncuese i erdhën ushtrisë nga një tjetër ushtarak që sot është edhe ai pjesë e grupit negociator. Pra përballë palës greke do të ulen edhe denoncuesi edhe i denoncuari. Prani në grupin negociator me Greqinë të ekspertit detar Artur Meçollari e ka kundërshtuar edhe ish shefi i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura, general Xhemal Gjungshi. Sot generali e ka lënë ushtrinë dhe është angazhuar në politikë aktive si deputet i Partisë Demokratike në qarkun e Dibrës. Por për shkak të së shkuarës së tij në krye të ushtrisë, zoti Gjungshi di arsyen se pse Artur Meçollarit ju ndërprej marrja e gradës general. Ish shefi i shtabit të përgjithshëm bën publik edhe emrin ushtaraku tjetër që solli informacionet komprometuese për Artur Meçollarin. Ai gjatë përballjes për të gradu në gradën e generalit dhe për të avancuar në detyrë në dosjet e tij personale u gjetën dokumentat të cilat e komprometonin dhe nuk mundet që ai të avanconte më përpara. Për këtë dhe vetë komandanti i forcës detare që është sot, djalë bajor Edicioni, e ka informacion shumë qartë dhe ndoshta shumë pyetje që ju kërkoni, pra që krijojnë përgjigje në raport me këtë individ, mund të jap direkt ai vetë, sepse ai vetë ka qenë personi i cili ka sjell materialin në zyrë dhe duke qenë në pozicionin e komandantit të qendrës së personelit të rekrutimit, sot më pas në pozicionin e drejtorit të shërbimit informativ ushtarak, sot të komandantit të forcave detare. Top Channel kontaktoi me Ylber Dogjanin, personi që sipas general Xhemal Gjungshit ka përpiluar dokumentacionin kundër Meçollarit. Zoti Dogjani ishte i padisponueshëm, njësoj si vetë zoti Meçollari. Ironia e çështjes është se si i denoncuari edhe denoncuesi janë të dy antarë të grupit negociator dhe Ministria e Jashtme ka ndaluar të 12 negociatorëve shqiptar që të prononcohen për mediat. Deputeti general Xhemal Gjungshi i njeh megjithatë eksperti detar Meçollari përgatitjen profesionale si ushtarak detar, por është i prerë kur thotë se është i papërshtatshëm për të negociuar pikërisht me grekët çështjen e kufirit detar. Për mua është i prerë jo. Por këta që janë pushtet dhe që kërkojnë që ta mbajnë dhe e kanë mbajt dhe po e mbajnë, le të vazhdojmë atë. Në juglindje temperaturat kanë zbritur nën -8 gradë. Banorët e zonave janë mësuar me këtë të ftohtë, por rrugët rurale janë bërë të vështira për të kaluar. Nga Korça drejt Ersekës apo Pogradecit duhen zinxhir, ndërsa shkollat kanë punuar me orare të shkurtuara. Ndjekim Dhoriela Çulen. Pas rreshjeve intensive të Borës, qarku juglindor ka regjistruar mot të acartë. -8 gradë Celsius kanë shkuar temperaturat në juglindje të vendit. Jo pak probleme janë hasur edhe në zonat e thella malore, ku është e pamundur pastrimi i rrugëve, çka do të thotë se banorët kanë mbetur të bllokuar. Situata vazhdon të jetë e vështirë edhe në shkollat e rajonit juglindor. Për qytetarët e Korçës dimër i ashpër dhe temperaturat e ulta nuk janë diçka e papritur, por në prag pranvere situata bëhet pak më e vështirë për të menaxhuar. Si ishte, kishit ftohtë? Po, kishim pak. Ishte pak ftohtë,
tani kur dolëm na pëlqente të luani me topa bore. Ne vemi mësuar me dimër dhe kështu të bëj gjithë një, sepse është shëndet. Korçën është normale, se korça pa të borë, pa gjithë, s'ka pa të lezet asnjë. Stuhia dimërore e cila ka përfshirë të gjithë vendin pritet të bëhet edhe më e vështirë ditën e nesërme, pasi temperaturat parashikohet të ulen edhe më tepër. Në qarkun e Elbasanit, 10 fshatra në Labinot, Mal, Gracen, Stërblev, Qarisht e Lunik janë izoluar. Shkollat janë mbyllur dhe në shtëpi banorët e zonave nuk kanë as energji elektrike. Ndjekim Bruna Kërçukun. Edhe në qarkun e Elbasanit, bora ka sjell probleme duke bllokuar rrugë dhe pezulluar procesin mosimor. Në disa fshatra të thellë të Librazhdit, trashësia e borës arrin 50 deri në 70 cm. Kalohen pa probleme akset nacionale, veçati Librazhd Peshkopi, i cili është i bllokuar aktualisht duke izoluar edhe disa fshatra të Bashkisë së Librazhdit. Në disa akse të tjera rurale, qarkullimi bëhet vetëm me zinxhir, si në Elbasan, Labinot, Mal, Gracen e Gjina dhe po ashtu në disa zona të Librazhdit dhe të Prenjasit. Moti i keq ka pezulluar procesin mosimor edhe në disa fshatra, siç janë njësitë administrative, Labinot, Mal, Gracen, Stërblev apo Qarisht. Probleme ka pasur edhe për sa i përket furnizimit me energji elektrike, pothuajse në të gjithë fshatrat e sipërpërmendur, ndërsa të zgjuar nga dëbora sot janë gdhir edhe qytetet Librazhd, Prenjas dhe Elbasan. Qarku i Dibrës është më i izoluar, i të kalueshme me vështirësi, janë vetëm rrugët nacionale, ndërsa për rrugët rurale bashkia nuk ka mjet borpastrues për të hapur kalimin drejt fshatrave. Ndjekim Adnan Elezin dhe Dëfrim Karaj. Dëbora e rënë gjatë 2 ditëve të fundit ka paralizuar jetën e përditshme në Dibër. Me dëborën që bllokon rrugë e trotuare në Peshkopi, të paktë janë ata qytetarë që dalin, ndërsa edhe shkollat janë të mbyllura. Në ndihmë të bashkisë është dërguar edhe një borpastruese nga Maqedonia. Kemi disa fshatra të bllokuara, energjia elektrike është pothuajse në efektivitet të plot, nuk kemi raste të ndërpresë energjisë. Ne kemi vazhduar me borpastruesit e bashkisë dhe tani na ka ardhur një borpastrues nga emergjenca civile që do fusim pasoj edhe në fshatra. Trashësia e dëborës në Peshkopi shkon mbi 40 cm, ndërsa në zonat mbi 800 metra shkon deri në 1 metër. E rënduar është situata në Bulqiz, ku rreshtet e dendura të dëborës sollën stuhia Carit të hënën. Ato kanë shkaktuar edhe ngrirjen e ujit duke ndërprer furnizimin nga ujësjellsi. Ndërsa shkollat nuk janë hapur pasi nxënësit nuk mund të shkojnë. Shumë fshatra mbeten ende të bllokuar. A shkohet sot në shkollë? Jo. Pse nuk shkohet? Sepse ishte shumë ftohtë dhe kishte ra shumë borë. Ka ngri ujë? Po, ka gri. Aktualisht çfarë po bëni? Po, të shkrini, se të shujt valet të shkrini orte. Situata shumë problematike, kanë shumë kështu, që i thonë, granilje kyp, punojnë si të bashkisë, që edhe kyp, jo granilje, që granilje shkit prapë. Dërsa situatat përmisohet, edhe shkollat tjenë të mbyllura. Në Kukës, jo vetëm fshatrat, por edhe rrugët e qytetit janë bërë pothuajse të pakalueshme nga dëbora. Shkollat në këtë qark në një pjesë të madhe janë mbyllur, ndërsa pjesë të tëra të rrugës së Kombit kalohen me shumë vështirësi për shkak të dëborës dhe akullit mbi asfalt. Ndjekim Klodian Mujën. Shkollat në Kukës në pjesën më të madhe të tyre bën mësim me orare të shkurtuara, ose klasat nuk janë hapur fare. Rrugët e qytetit edhe këtë të martë ishin të mbushura me dëbor, duke penguar lëvizjen e mjeteve. Situata u rëndua me njerë sa po nisën në rreshjet e dëborës. Problematike është edhe gjendja në rrugën e Kombit. Në disa pjesë të saj kalimi është i rrezikshëm, siç është ky segment rrugor që kalon pranë qytetit të Kukësit. Në pjesën tjetër të saj, rruga e Kombit kërkon kujdes të madh për shkak të akullit, për të cilin duhet që të hidhet krip në mënyrë të vazhdueshme. Ndërsa shkollat e qytetit të Lezhës nuk janë hapur sot sepse nxënësit nuk kanë shkuar në mësim në mëngjes. Dëbora dhe akulli në rrugë ishin pengesa kryesore dhe shkaku që 6 banorë të qytetit pësuan fraktura të ndryshme nga rrëzimi në rrugë. Ndjekim Olta Pajën. Në Lezhë shkollat janë mbyllur sepse nxënësit nuk u paraqitën këtë të martë. Arsyeja është nga frika e rrëshqitjes në rrugët e mbushura nga dëbora dhe akulli. Në urgjencën e spitalit të Lezhës janë paraqitur 6 raste pas rrëzimit në dëbor dhe një prej tyre është shtruar në spital. Të zënë befasi pushteti vendor nuk u angazhua për të pastruar rrugët në cilat kalimi u bë i vështirë që prej mëngjesit e në vazhdim. Po kuptohet normalisht se
Po, hedhjen e kryps. Detyrimisht që ka vështirësi. Vështirësi kina ne, po si s'kina vështirësi. E vështirësia është se do bie shi, pastaj do shkërhet bora, do të përmitna. Kinash se ka ra bora, në përgjithësina, kinash gjallë bukur është. Vështirësi ka pas sepse bora ka bë punën e vet, po ngrica nuk ka pas. E nece, murëzua, me thuj kocat, shkojnë 2 muaj, 3 muaj, nuk më shoshën kocat mu, jam i vjetër zemër. Ndërkohë lëvizja në rrugët nacionale ka vijuar pa pengesa, por janë të bllokuara rrugët Rëshen Lur, Rëshen Orosh Kaçinar, si dhe rruga drejt fshatrave Gallate, Skuraj në Kurbin. Dukagjini është izoluar tërësisht në të gjitha rrugët e tij. Rreshtet e Dëborës zbardhën edhe qytetin, një fenomen që ndodh shumë rrallë. Ndjekim Ardi Hotin. I gjithë qarku i Shkodrës, ashtu dhe qyteti janë përfshirë mbrëm nga rreshtet e dendrave Dëbore. Si shihet nga pamjet, tarësia e borës në qytetin e Shkodrës ka arritur rreth 15 cm. Ka probleme në qarkullimin e automjeteve. Raportohet se rrugët nacionale që lidhin qytetin e Shkodrës në pjesën tjetër të vendit janë të kalueshme për momentin, por probleme paraqitet në zonat e theta malore, në Dugazhin dhe në ribaltë të Bukës që për momentin janë të izoluara. Aktualisht rreshtet e borës kanë pushuar, por prapë problemet mbeten aktuale. Rreshtet e Dëborës që zbritën orët e para të mëngjesit edhe në zonat e ulta sollën flokët e bardhë edhe në kryeqytet. Kryeqyteti është zgjuar sot mes intervaleve të rreshjeve, por që ndryshe nga një vit më parë, rënja e shiut e bën të pamundur që ajo të shtrojë përveç se në periferi. Por megjithatë kryeqytetasit janë përballur me temperatura të pazakonta për Tiranën. Moti i keq do të vijojë edhe ditën e njëjtë me rënje të temperaturave dhe rreshtet e Dëborës, por sinoptikania Tanja Porja thotë se ditën e premte temperaturat do të rriten me disa gradë duke u futur në stinën e pranverës. Megjithatë ajo paralajmëron se nesër do të ketë temperatura nën 0 gradë në të gjithë vendin. I gjithë vendi do të përfshihet në temperatura nën 0 gradë Celsius mëngjesin e së mërkurës. Meteorologët parashikojnë temperatura të ulta deri në -12 gradë Celsius në ekstremin verior, por i ftohti do të përfshijë edhe zonat e ulta e ato bregdetare. Pas mesnatës, por edhe mëngjesi së mërkurës dhe vijon edhe mëngjesi së njëjtës të mbetet në vlerat 0, -1, akoma vlera më të ulta pritet të shënojnë në Shkodër dhe në Lezhë. Lezhë pritet të zbresë në -2, ndërkohë që Shkodra mund të zbresë deri në -3 apo -4 gradë Celsius, kjo në mëngjesin e së njëjtës. Në zonat veriore dhe verilindore të zbresim në -8 apo -9, ndërkohë ekstremi verilindor, pra zona Radomir, Shishtavec dhe deri lart në Has të shënojë dhe -11 apo -12 gradë Celsius. Duke nisur nga mesnata e së martës, një pjesë e mirë e territorit do të përfshihet nga rreshje Dëbore dhe vetëm zona jug-perëndimore do të ketë rreshje shiu. Në mos deri në mbrëmje, pas mesnatës dhe deri mëngjesin e së mërkurës, presim që të shohim rreshje Dëbore në të gjithë zonën qendrore, duke përfshirë dhe qytetin e Tiranës. Shanset janë shumë të larta që të ketë Dëbor edhe në bregdetin e Durrësit dhe deri në Fier. Temperatura do të nisin të ngrihen mes ditën e së njëjtës. E premtja sjell një rritje drastike të tyre deri në 9 apo 10 gradë Celsius më shumë, duke hyrë kështu me njëherë në temperaturat e pranverës, me përjashtim të disa zonave malore, ku temperatura do të vazhdojnë të regjistrohen 0 apo -1 gradë Celsius. Bisha nga lindja, siç është quajtur stuhia që po shkakton acar në Europë, ka sjell kaos përveç bukurisë së Dëborës në shumë qytete ku bie rrallë. Roma u kdhi e mbuluar nga një petk i rrallë Dëbore pas stuhisë arktike që solli ngrica në një pjesë të mirë të Europës. Klima e saj mesdhetare dhe afërsia me detin rezulton zakonisht në dimra të butë, ndaj kryeqyteti italian mbushi shumë shpejt titujt e shtypit të huaj. Acari goditi edhe pjesën veriore e atë qendrore të Italisë duke sjell ngërçe të trafikut dhe mbylljen e shkollave. Por ajo nuk është e vetmja që bëri llogarit me përkeqësimin e menjëhershëm të motit. Në Suedi, kryeministri Stefan Löfven shpëtoi paq kur makina e tij rrëshqiti në rrugën e mbuluar nga bora dhe u përplas në veri të Stockholmit. Kushtet e vështira atmosferike që pritet të ashpërsohen në ditët në vijim, detyruan British Airways të anullonte një sër fluturimesh në aeroportin e Heathrow e të nxirrte një paralajmërim për udhëtarët se vonesat dhe problemet mund të vazhdojnë deri të premten. Gazetat vendase i kanë vënë një emër stuhisë së vonë dimrore, duke cituar Siberin si shkakun e vuajtjes së britanikëve. Termometri shënoi nivele të ulta rekord për këtë periudhë të vitit edhe në Lituani, ku i ftohti ekstrem ka marrë të paktën 3 jetë njerëzish. 7 persona të tjerë në kryeqytetin Vilnius patën probleme serioze me morthin në duar dhe këmbë. 8 vetë janë dërguar në spital me shenja hipotermie në Letonin fqinj, ndërsa në Estoni temperaturat pritet të bien 20 gradë nën zero.
Televizioni shtetror kroat njoftoi se përplasja e një kamioni me një autobus në një rajon verior të vendit të mbuluar nga bora shkaktoi 14 të plagosur rënd. Zona malore Gorski Kotar është më e prekura nga i ftohti e acartë që ka mbërthyer Kroacinë. Pranë presidentit të Republikës ka pasur fluks aplikimesh për plotësimin e 2 vendeve në gjykatën kushtetuese. Për vendin vakant që la Sokol Berberi shprehën interes 22 kandidat. 15 prej tyre kanë shprehur interes edhe për vakancën e përkohshme që u krijua pas dorëheqjes së Besnik Ymerajt. Për listën e parë bie në sy emri i Kristaq Trajës dhe ish kryeprokurorit Theodori Sollaku, ndërsa interes për të 2 vakancat kanë shprehur disa emra të njohur publikisht si prokurorët Rovena Gashi dhe Besnik Muçi, antari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Denar Biba apo dhe disa prej garuesve që nuk u bën dot antar të Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Sipas kushtetues, Këshilli i Emërimeve në Drejtësi bën vlerësimin e kandidatëve dhe i rendit sipas meritës profesionale. Presidenti i Republikës zgjedh antarët mes 3 parëve të listës, por Këshilli i Ri i Emërimeve në Drejtësi u zgjodh pa veting. Pikpyetja që ngrihet është nëse KED do të bëjë renditjen e kandidatëve para apo pas verifikimit nga organet e vetingut. Këshilli i Legjislacionit ka rrëzuar me 6 vota pro e 8 kundër propozimin e Partisë Demokratike për ndryshime kushtetuese për të zgjidhur çështjen e prokurorit përgjithshëm të përkohshëm. Tashmë çështja i kalon seancës plenare ku do paraqitet raporti i relatorëve, përfshirë edhe mendimin e pakicës. Kundër. Mazhoranca rrëzoi ndryshimet kushtetuese të propozuara nga opozita për ndërprerjen e mandatit të Artamarkut dhe zgjedhjen e një tjetër kryeprokurorit të përkohshëm, këtë herë me veting. Në mbledhjen e përbashkët të Komisionit të Ligjeve dhe Këshillit të Legjislacionit, kërkesa mori 6 vota pro dhe 8 kundër. Atëherë nuk miratohet. Demokratët akuzuan edhe një herë mazhorancën se përmes kryeprokurores Marku po përpiqet që të kapë Këshillin e Lartë të Prokurorisë dhe më pas spakun që do të hetojë zyrtarët e lartë. E merrni e vidhni tani prokurorin e përgjithshëm dhe sistemin e drejtësisë, po mbi gjitha do të cënoj rënd atë që presin shqiptarët. Jeni duke vjedhur ndjekjen penale ndaj ministrave dhe kryeministrit korruptor. Pastaj konsideron zgjedhjen e Artamarkut plotësisht kushtetuese, ndërsa shpjegoi pse kryeprokuroria e përkohshme e ka të pamundur të kontrollojë kandidaturat për KLP-n. Kandidaturat nga radhët e prokurorëve që kanë hyrë në garë për të bërë pjesë e trupës së Këshillit të Lartë të Prokurorisë janë depozituar me 13 janar të vitit 2017 dhe janë në garë sot që po presin vetingun 17 prokuror. Fjalën e fundit do ta ketë seanca plenare ku amendamentet kushtetuese të opozitës që të miratohen duhet të marrin 2/3 e votave ose 94 pro. Në gjykatën kushtetuese është paraqitur një tjetër padi. Këtë herë është ish antarja e gjykatës së lartë Majlinda Andrea, e cila u shpall fajtore për korrupsion. Ajo kundërshton vendimin. Ish antarja e gjykatës së lartë Majlinda Andrea e shpallur fajtore nga kolegët e saj për korrupsion dhe e dënuar me 3 vjet shërbim prove. E ka kundërshtuar këtë vendim si antikushtetues në gjykatën kushtetuese. Ish gjyqtari Andrea thot se kolegët e saj të gjykatës së lartë nuk kishin kompetencë për ta gjykuar e për ta dënuar. Në fakt, gjykata e lartë ka qenë kompetente për atë që quhet jurisdiksion fillestar, pra që deputetët, ministrat, antarët e gjykatës së lartë dhe kushtetuese, ndryshe nga qytetarët e thjeshtë, nuk dilin në proces në gjykatën e shkallës së parë, më pas në atë të apeli dhe në fund të gjykatën e lartë, por për shkak të funksionit gjykoheshin direkt nga shkalla e tretë. Me miratimin e ligjeve të reformës në drejtësi parashikohet që këto kategoritë gjykojnë një institucion i ri, gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Mirë po kjo gjykatë ende nuk është ngritur. Gjykata kushtetuese do ta shqyrtojë padinë e gjyqtares së lartë Majlinda Andrea dhe të bashkëshortit të saj Odisea Andrea në datën 20 mars. Por kjo padi shtohet një ping-pongu kompetencash që po luhet prej muajsh mes gjykatës së lartë dhe gjykatës së krimeve të rënda. Çështja është e rëndë sepse përmban në fakt gjithë ngërçin ku është futur sistemi i drejtësisë nga mos ngritja e institucioneve të reja. Në mungesë të spakut dhe gjykatës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, gjykata e lartë ka shpallur më herët mos kompetencë për dosjet ndaj deputetëve Tom Doshi dhe Tauland Balla dhe ish deputetit Alfred Peza. Ndërkohë, gjykata e krimeve të rënda arsyeton se gjykata e lartë duhet të shprehet me vendim se kush duhet të gjykojë këto dosje, deri në ngritjen e gjykatës kundër korrupsionit dhe krimeve të rënda. Dhe këtu nis ngërçi të cilit askush nuk po i jep përgjigje.
Për shkak të forcimit të lekut kundrejt euros dhe dollarit dhe rritjes ekonomike, borxhi publik në Shqipëri ka rënë në 69.9% nga 72.3% që ishte në vitin 2016. Por sërish, institucionet ndërkombëtare e cilësojnë këtë nivel si të rrezikshëm për ekonominë e Shqipërisë. Borxhi publik i Shqipërisë zbriti për herë të parë që nga viti 2013 nën 70% të prodhimit kombëtar i ndihmuar nga zgjerimi i ekonomisë, por edhe forcimi i lekut ndaj euros dhe dollarit. Të dhënat zyrtare nga Ministria e Financave tregojnë se në fund të vitit kaluar, borxhi i qeverisë rezultoi 69.9% i prodhimit kombëtar nga 72.3% që ishte në dhjetor të 2016. Me gjithë uljen e lehtë në 2 vitet e fundit, borxhi publik i Shqipërisë mbetet në nivele kërcënuese për ekonominë. Fondi Monetar, Banka Botërore dhe institucionet e tjera e cilësojnë atë si rrezikun kryesor për qëndrueshmërinë financiare, por edhe rritjen ekonomike të vendit. Borxhi kombëtar i Shqipërisë u rrit me 1.6 miliard euro gjatë periudhës 2012-2015, duke arritur nivelin rekord 73% e prodhimit të brendshëm bruto. Opozita akuzoi qeverinë për papërgjegjshmëri financiare, por kjo e fundit ja faturoi rritjen borxheve të fshehura që la pas qeveria e Partisë Demokratike. 2 vjet më parë, me propozim të Ministrisë së Financave, Parlamenti miratoi një ligj i cili e detyron qeverinë të ulë borxhin vit pas viti. Sipas programit makroekonomik, qeveria është angazhuar që borxhi të ulet nën 60% në vitin 2021, kur janë dhe zgjedhjet e ardhshme, por trajektoria e parashikuar e uljes ka shkaktuar debate mes qeverisë dhe Fondit Monetar Ndërkombëtar. Fondi ka kërkuar një ulje më të shpejtë të borxhit, veçanërisht në vitet e para të mandatit qeveritar dhe jo në 2 vitet e fundit siç parashikon qeveria. Prej 1 janarit, energjia elektrike është shkëputur 15 herë në qendër të Tiranës. Operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike ka kryer 150 milion euro investime për përmirësimin e rrjetit, por në mes të kryeqytetit furnizimi është i paqëndrueshëm. Zhvendosja dhe rinovimi në stacionet elektrik në qendër të Tiranës duhet të kishte sjellë stabilizimin për sa i përket furnizimit me energji pa ndërprerje për konsum dhe përballimin e mbingarkesave, por në fakt vetëm për muajin shkurt takimet e energjisë për zonën e qendrës kanë qenë së paku 8 herë, që nga fillimi i vitit janë mbi 15 raste. Sipas operatorit të shpërndarjes së energjisë në kryeqytet po punohet për zëvendësimin e rrjetit dhe të kabinave të vjetra elektrike. Në disa raste të tjera ka pasur avari të cilat janë shkaktuar nga mbingarkesat, po ashtu kanë ndodhur ndërhyrje të jashtme në rrjet që kanë shkaktuar ndërprerjet e energjisë. Në zonën ku janë bërë takimet e energjisë elektrike ndodhen një pjesë e mirë e institucioneve qendrore shtetërore. Specialistët e OSHE shpjegojnë me mbingarkesën në rrjet defektet që ndodhin, por deri më tani investimet që janë bërë në rrjet nuk kanë zgjidhur problemin. Edhe dje kanë ndodhur shkëputjet e energjisë në këtë zonë, në një kohë kur nga OSHE thuhet se janë investuar mbi 150 milion euro për të përmirësuar rrjetin e shpërndarjes, por këto shpenzime të cilat paguhen nga qytetarët nuk kanë mundur të sigurojnë energji pa ndërprerje dhe problemet me furnizimin vazhdojnë të jenë konsistente. Enti regulatori ujit mund të lejojë rritjen e faturës së ujit të pishëm për çdo familje. Sipas përfaqësuesve të këtij institucioni, fatura e ujit do prek 5% të shpenzimeve mesatare të një familjeje, që do të thotë 3.600 lek në muaj ose 3 fishimi shpenzimit aktual. Qytetarët mund të përballen shumë shpejt me tarifa më të shtrenjta të ujit. Enti regulatori ujit thotë se mund të shkohet në një faturë mujore që arrin deri në 5% të shpenzimeve mujore të një familje shqiptare. Baza e matjes së shpenzimeve është marrë nga Instat dhe llogaritet mbi 70.000 lek në muaj. Ne gjatë punës tonë marrim si kriter bazë 5% të shpenzimeve të mundshme që marrim nga Instati për familje dhe akoma kemi goxha hapësirë për këtë punë. Nëse merret për bazë që shpenzimet mesatare të një familje në Shqipëri janë mbi 70.000 lek në muaj, atëherë me metodologjinë e re të vendosjes së tarifave që kërkon enti regulatori ujit, fatura mujore mund të shkojë mbi 3.600 lek për klientët familjar. Kjo do të sillte nga 3 fishim deri në rritje me 1/3 të faturës për çdo konsumator. Çmimet e furnizimit publik me ujë vendosen nga enti regulatori ujit pas propozimeve që vijnë nga pushteti lokal i cili administron ujësjellsat. Disa nga pallatet të cilat kishin degraduar nga Pallatet Hawaii në rrugën Komuna e Parisit, të cilat ishin ndër ndërtimet e para në Tiranë, pothuajse kishin degraduar. Por fondi i komunitetit që u dha nga Bashkia e Tiranës, ku 50% i paguajnë banorët dhe gjysmën tjetër bashkia, ka bërë që të ndryshojë jo vetëm fasada e tyre, por dhe ambienti përreth. Pallati ishte në gjendje tepër të degraduar ndër vite, edhe punimet që pallati është
rikonstruktuar. Banorët kanë përfituar shumë nga kjo, për sa i përket edhe vetë cilësisë së jetës në pallat, pasi shtëpitë kanë shumë më të ngrohta në dimër dhe do i kenë dhe më të freskëta në verë. Kryetari i bashkisë Erion Velia i tha se kjo formë bashkëpunimi, ku komuniteti financon një pjesë dhe pjesën tjetër bashkia, është shumë e suksesshme. Falenderoj shumë atë një nga administratorët model që kemi në Tiranë, për një transformim si dita me natën të një prej lagjeve më të populluara, po dhe më problematike. Inkurajimi im është për çdo banor, s'pari të zgjedhin administratorin, siç e kanë bërë 2700 pallate në Tiranë, ta bëjnë të tjerat dhe në fund fare të vinë në bashki dhe të aplikojnë. Gjysmën bashkia, gjysmën banorët. Ku ka bashkëpunim, ka dhe solidaritet. Nuk ka nevojë të kesh doktoraturë të bësh të ndryshimet e vogla në komunitet. Fal këtij bashkëpunimi, pallatet Hawaii tani më janë veshur me sistem kapot izolimi dhe çdo qindark e shpenzuar u është bërë transparente të gjithë banorëve. Gjykata e lartë administrative në Gjermani u dha të drejtën qyteteve të mëdha në vend që të ndalojnë lëvizjen e automjeteve me naftë. Qyteteve të mëdha gjermane i është dhënë drita jeshile të ndalojnë makinat me naftë, të cilat dëmtojnë ndjeshëm mjedisin. Gjykata më e lartë administrative federale e Gjermanisë e mori vendimin pavarësisht faktit që ai i jep një grush të fortë tregut më të madh të automjeteve në kontinentin e vjetër. Vendimi vjen pas apelimit që shtetet gjermane i bën masave të marra nga gjykatat lokale Stuttgart dhe Düsseldorf. Rasti u sol në vëmendje nga ambientalistët e shqetësuar prej cilësisë së ulët të ajrit. Ka pasur një dallgë reagimesh globale ndaj makinave me naftë që kur Volkswagen e pranoi në 2015 se kishte manipuluar testet e ndotjes, qëllimi i të cilave ishte kufizimi i emetimit të gazeve të dëmshme në atmosferë. Por, ndërsa mjaft vende të tjera po e mendojnë vendosjen e kufizimeve të tilla, ndalimi i makinave të tilla në vendlindjen e automobilëve modern është një goditje e re për industrinë e makinave dhe qeverinë e Angela Merkel, kundërshtare e hapur e një nisme të tillë. I kritikuar për marrëdhëniet e tij të ngushta me këtë industri, ekzekutivi i Merkelit ka lobuar kundër ndalimit të makinave me naftë, me argumentin se kjo do të zemëronte miliona drejtues mjetësh dhe do të krijonte ngërçe trafiku në qytete, ndërsa transporti publik nuk do ta përballonte dot amullin. Presidenti i Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker ka dhënë mesazhe të qarta edhe në Beograd gjatë ndalesës në kryeqytetin serb. Ai tha se pas zgjidhur çështjet territoriale nuk ka integrim në Bashkimin Evropian. Ndalesa e radhës së turit ballkanik të Jean-Claude Juncker ishte Beogradi, ku kreu i Komisionit Evropian përsëriti mesazhin që Brukseli po përpiqet me të gjitha mënyrat t'ia bëjë të qartë Serbisë. Ajo është vërtet në kryen e listës së antarësimit bashkë me Malin e Zi, por pas zgjidhur çështjet territoriale nuk do të bëhet dot pjesë e bllokut. Gjatë takimit me kreun e shtetit serb Aleksandar Vučić, Juncker bëri thirrje për një marrëveshje ligjore detyruese mes Beogradit dhe Prishtinës. Procesi i antarësimit, theksoi presidenti i kraut ekzekutiv të BE-s, mbështetet në meritat e secilit vend kandidat. E rrjedhimisht edhe data e aderimit të Serbisë varet prej saj. E di që shumë njerëz flasin për vitin 2025. Dua të jemi qartë, ky nuk është premtim, por perspektiv, inkurajim, sepse vendi që synon të antarësohet, duhet të tregojë guxim në atë rrugë. Ne nuk mund të importojmë konflikte dypalshe. Është me rëndësi që ato të zgjidhen para hyrjes në BE, sepse duam që vendeve të Ballkanit t'u ofrojmë qëndrueshmëri dhe jo të bartim instabilitet. Ideja e kompromisit me Prishtinën gjeti dhe mbështetjen e Vučićit. Serbia u shpreh ai duhet ta kuptojë se sa e rëndësishme është një gjë e tillë. Në të kundërtën do të mbytet në të kaluarën e saj. Presidenti serb nuk sqaroi se cili mund të jetë kompromisi në fjalë, por kundërshtoi siç tha zërat në vendin e vet, që thonë se më e mira është të mbahet një konflikt i ngrirë. Vučić madje shtoi se duhet të gjendet një zgjidhje historike për marrëdhëniet me shqiptarët në një mënyrë tjetër dhe jo me luftra.